Ilirmeta dhe Monika Kryemadhi, duke që ka nisur manovrat për të shpëtuar pasurin, Spaki ka futur në skaner dhe Kryemadhi e pranoi se është në hetim pasuror, por teksa prokurorët po hetojnë me detajet çdo qindark, Kryemadhi tentoi të distancojë nga milionat që ka vjedhur Ilirmeta. E ftuar në Real Story, ajo deklaroi se pasurinë ka në emër të saj dhe nuk ka lidhje fare me të ardhurat që janë vënë nga funksionet e Metës. Pra me pak fjalë, Kryemadhi po i dërgon mesazh Spakut se ajo e ka vënë me djersë pasurinë miliona euro dhe nuk ka përdorur paratë që vidhte burri. Unë nuk kam firmosur. Familja ime nuk ka marrë asgjë nga buxheti i shtetit. Unë nuk kam asnjë përfitim nga bashkëshorti im. E kam zero nga bashkëshorti. Kryemadhi, që në 92-shin ka jetuar me paratë e familjes së saj dhe punën e saj. Kryemadhi nuk ka ardhur në Tiranë kur u martua me Metën dhe kur u bë ai kryeministër. Kryemadhi u rrit mes Tiranës. Jam rritur 20 metra larg teatrit kombëtar. Kam jetuar në një komunitet intelektual. Jeta jonë nuk filloi në Tiranë kur u ndërtua Spak, tha ajo. Por duket se Kryemadhi po tenton të shpëtojë çdo mundet. Në fakt, nëse shohim deklarimin pasuror, Meta ka hedhur në emër të saj gjithë pasurinë dhe kjo është loja. Monika tenton të justifikohet sepse duke qenë se nuk ka pasur poste ministrore, e ka vënë me djersë pasurinë. Po paratë e Floririt dhe ato të bllokut 700.000 euro, ku shkuan? Mbetej në intervistë, Kryemadhi e pranoi se është alarmuar nga Spak. Ajo kërcënoi se do shkojë deri në Strasburg për telefonin që i sekuestruan. Ajo pranoi se është në hetim pasuror, teksa tërhuqi deklaratën se nuk i plas për Spak. Ju e dini se gjysma e deputetëve janë në Spak për hetim pasuror, si puna ime. Jam në hetim pasuror. Mamaja dhe vëllai im nuk kanë fituar asnjë para publike nga inxhenieratorët, po na bëjnë veting në një farë mënyre, secili nga ne duhet justifikojë pronat. Monika Kryemadhi nga viti 92 ka jetuar me paratë që kanë ardhur nga familja dhe puna e saj. Tha ajo. Kryemadhi pranoi gjithashtu se tani po i ruhen çdo lloj përgjimi. Ajo u shpreh se i kanë bërë bashkë me Metën telefonat që të fshihen mesazhet automatikisht.